Qendrat e votimit dhe e numrimi votave do t'jen të ndriçuara. Ky është premtimi drejtuesve të Qes Shpërndarje. Prej disa ditësh, kompania Qes Shpërndarje ka vendosur si prioritet të parë në agendën e saj, sigurimin e furnizimit me energji elektrike për çdo hallk që lidhet me procesin zgjedhor. Në bashkëpunim me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, janë identifikuar të gjitha qendrat e votimit dhe KZZ-t në gjithë vendin për të siguruar një furnizim normal me energji elektrike dhe në disa drejtime. Rast avarish hyn në loj, plani B i kompanisë. Në çdo rast, kemi hartuar një plan efikas që siguron furnizimin normal me energji elektrike dhe të gjithë infrastrukturës zgjedhore. Ky plan përfshir ngritjen e grupeve të gatishmërisë në çdo qark të vendit për të riparuar sa më shpejt çdo defekt dhe avari që mund të ndodhë. Furnizimin me linjat e dyta dhe të treta për 89 KZZ në të gjithë 12 qarqet e vendit. Dhe pajisjen me gjeneratorë të çdo KZZ dhe qendrat të numërimit të votave. Ditët e fundit problemet e furnizimit me energji nuk kanë munguar, por sipas Qes janë korrigjuar defektet.